është hera dytë që viziton Gjilanin si minister i brendshëm në kohë pandemie. Ndryshimi është se tashti nuk vjen si vartës si Albin Kurti të vetëvendosjes, si që ndodhi në ardhjën e parë, por i Avdulla Hoti të LDK-s. Me këtë rast, ministri i rendit lavdëroi bashkëpartiakun e tij Lutfi Hazirin, për si që tha menaxhim të mirë të situatës me COVID-19. Që përgëzova edhe kryetarin edhe shtabin për menaxhimin e mirë të situatës. Lëvdata e urime pati edhe Niko Qiri, vetë se kjo i akushtoi ato një tjetër bashkëpartiaku. Lutfi Haziri tha se marveshja që nënshkroi Avdulla Hoti në Washington meriton të mbështetet, e jo të kritikohet si kur që si pas ti po bëjnë shumë politikan. Kosova përveç që ka përfitu një njohje të rëndësishme, se që është Izraeli, e përfitan edhe ekonomikisht dhe në shpinë të Kosovës, ekonomikisht përfitan një gjithë Balkanit përëndimor, sepse impakti ekonomik është në gjitha shtetet e Balkanit dhe natërisht duhet me aplaudu. Në lidhje me pandemin, Haziri i tha Veliut se Gjilani ka nevojë për mbështetje në sektorin e emergjencave dhe atë të sigurisë.